passa na escola, na creche, tem que tonterar. Sabe, da xíra, canta queima, é da minha escola, da proporção aí. Que até vê que a missa ultrapassou de uma nandesa. Minha dita é preta a minha suécia. O negro, se nunca de joia, minha suécia reste. Bashkë më shqatarë të mi më kanë treguar se klasa e tyre është shumë e plotësuar se sa e një. Për këtë festa, ne do të dëshërojmë një shkollë të re, si një dhuratë nga babagjyshi vetë. Do të dëshërojmë që kjo dhuratë të shkonte të poshtë pemës së të gjithë nxënësve të kësaj shkolle. Dëshiroj që në shkollën tonë të kemi një laborator biologjie për një orë sa më të rëqëse. Kemi një pushër me si përfaqit të botë me bërë funksionale, sa të doja dhe unë të kishim një këngë sportiv në bërë në shkollësime. Vitin e kaluar, gjatësimi e studimit dhe ndërruan klasën të shkuar në katën e parë. Shkolla e nuk është në kushtuar njëra. Në fund të qershorit, më duhet të zgjidhë se ku të regjistrohen për fillimet e gjimnazit. Unë do të dëshiroja kur të largohesha nga shkolla ime, por kushtet të mësuarit janë jo të përshtatshme. Me kalimin e viteve, lidhet përgjegjësia e çdo vende. Mungesa e ilustrimeve në orë të ndryshme si biologjia e bën edhe më të vështirë nivelin e kulturshmërisë së saj. Shkolla është vendi i dijes dhe vendi kur ne kalojmë më shumë kohë. Prandaj do të doja që ajo të ishte në kushte optimale. Jam maturante dhe këtë vit do të largohem nga kjo shkollë. Dëshiroj që të gjithë motrat dhe vëllezërit e mi të mësojnë në një shkollë të re. Nëse do të mbjetësh për një vit, mbi misër e grurë. Dhe nëse do të mbjetësh për gjithmonë, mbi arsim e kulturë. Gëzuar vitin e ri 2022 nga shkollë.